Edhe në si shkollë, nga studentët tanë, kemi tre persona që ka shkuar vullnetarisht për të ndihmuar në dëmet që ka shkaktuar ky tërmet i fuqishëm që kapi Turqinë dhe Sirinë. Por Turqia në këto 10 qytete me të vërtetë është një gjendje shumë e rëndë. Edhe ne që nuk jetojmë në ato qytete, jemi shumë të prekur nga ana psikologjike, morale. Mundohemi domethënë që të organizohemi sa më mirë me mini bashkitë që kemi në për qytetet tona për të ndihmuar sa më shumë dhe sa më shpejt që ndihma të vejnë në kohë dhe të bëjnë punë për njerëzit që janë të ndëmtuar. Sepse kushtet atmosferike, sidomos natën, temperaturat arrin deri në minus 10 gradë. Në ato zonë nuk ka shumë shqiptar. Mund të them që ka patur më parë, sidomos shqiptarët e Kosovës dhe të Maqedonisë së Veriut, por me kalimin e kohës kanë ardhur në këto vendet më kështu perëndimore, Istanbul, Bursa, Izmir. Ka shumë pak, unë kam patur fatin që në kohën e pandemisë kam dhënë mësim shumë në online për mësimin e gjuhës shqipe. Kam patur nxënës nga Malatja. Familja e tyre fakti e atij studentit është shumë mirë, kanë shpëtuar nga rënoja dhe aktualisht ndodhen në Ankara. Sistemi arsimor funksionon shumë pak, sepse me të vërtetë është një gjendje kaotike. Edhe unë për shembull që po jap mësimdhënien e gjuhës shqipe, duke biseduar me disa prindër, e kishin të nevojshme që fëmijëve t'u jepja nga gjysmore ose 30 minuta, 20 minuta ose 10 minuta në ditë, të paktën të largoheshin pak nga kompjuterat, nga televizionet, nga gjendjet dhe nga në fotografitë apo gjendjet që japin kanalet televizive. E kështu që po funksionojmë nga pak, çdo ditë duke i marrë një nga një ose se ka familje që janë shkatruar komplet, do më thënë kanë ka familje që kanë vdekur nga 4 nga 5 veta dhe kjo është me të vërtetë, do më thënë, një gjendje shumë e rëndë. Mundohemi që fëmijëve ju t'u japim mësim, por duke i argëtuar nga pak, duke futur dhe pak metodën e mësimdhënies, do më thënë të shkronjave apo këto grupet e vogla se këto janë më të ndjeshme. Online, po nga pak, sepse dhe interneti është shumë i kufizuar. Ne nuk duhet të harxojmë internetin kot, sepse fuqitë e internetit duhet të harxohen vetëm për zonat që janë në gjendje kaotike të rënies tërmetit. Prapje në shkollave mendohet, si mbas drejtorive arsimore të qytetit dhe të Ministrisë së Arsimit të Turku, ka data 13 deri në 15. Deri tani nuk kanë thënë diçka tjetër. Kjo, domethënë, po presim, domethënë jemi gjithmonë kështu në pritje të rregullave apo të masave të reja që do të marrin këto drejtoritë përcaktore.